Gjykata e posaçme ka liruar sot nga burgu ish-kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako. Tashmë ai do të qëndrojë në arrest shtëpie për shkak të tejkalimit të afateve të paraburgimit. Nën akuzën e shpërdorimit të detyrës, ish-drejtuesi i bashkisë së Durrësit u arrestua në qershor të vitit të kaluar për akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy raste. Spak thot se momenti i parë që Vangjush Dako ka abuzuar me postën e kryetarit ka të bëjë me dhënien e një lejeje për ndërtimin e një pallati shumëkatësh në vitin 2014, 2 vjet pasi ai ishte ngritur. Sipas prokurorisë, dokumentet janë hartuar në mënyrë fiktive dhe është provuar përmes dëshmitarve dhe ekspertimit se ndërtimi i pallatit kishte përfunduar që në vitin 2012 dhe ishte i banueshëm. Rasti i dytë që çoi në prangosjen më 6 qershor të 2023-shit e përfundimisht në marrjen si të pandehur të ish-kryetarit të bashkisë, lidhet në procedurat e prokurimit të shëtitore së Durrësit nga Bryli në Currila në vitin 2014. Për të spak thot se bashkia kishte një fond limit prej 21 milion lekësh. Ndonse kontrolli i lartë i shtetit i bëri të ditur bashkisë në vitin 2015 se ishte bërë një gabim në përllogaritjen e shumës që komisioni kontraktor kishte kryer në mënyrë që të rikuperohej dëmi ekonomik, faturat vijuan të paguheshin.